Gazo, po ku je mo Gazo? Si je? Si nuk dive? Po si nuk di asnjë fjalë tjetër mo, vetëm blerje vote, blerje vote, blerje vote. Fushatë, nuk është kjo që bën ti mo Gazo, që çdo gjë e lidh me blerjen e votave, blerjen e votave. Po pse vallë e thua këtë mo Gazo? E thua se po përgatitesh për atë humbjen e madhe të 11 majit. Strategji e vjetër kjo Gazo, po aq sa edhe këneta juaj. S'të ka ngel askush Gazo të të hap derën, në Lushnje asnjë, në Divjakë një që të ka ngel Gazo, ai të pret edhe ty, edhe Lulin. Në Patos, pensionistët nuk të përshëndetën, jo më të të japin votën ty mo Gazo. Në Mallakastër, jo e jo, në Fier, jo e jo, në Roskovec, jo e jo Gazo, s'ke askënd të të hap derën. Ngele vërdallë mo Gazo me ata 10 vetat e tu, me ata lëviz, me ata ha, me ata pi, me ata feston atë fitoren imagjinare që nuk do ta arrish kurrë Gazo. Dhe tani del me të madhe dhe vërtet, blerje vote, blerje vote. Vota të cilat i ke blerë ti Gazo, ti me babain tënd të super kënetës. Ne nuk blejmë vota Gazo, ne dim se si t'i fitojmë votat. Votat fitohen duke i takuar njerëzit.